Ky është horoskopi për sot këtu në GotaNews. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, tashmë jeni plot optimizëm dhe gati të nisni projekte të reja. Keni aftësi shumë të mira për të identifikuar dhe gjykuar një projekt të ri. Kjo do të bëjë të investoni në gjëra që në të ardhmen do ju sjellin të ardhura. Është e rëndësishme që të mos lejoni kokfortësinë të ndikojë në marrëdhënie. Duhet të jeni më të kuptueshëm dhe fleksibël. Demi, lajmet e mira rreth situatës financiare mund t'ju bëjnë të ndiheni të lumtur. Keni një ndjenjë sikur gjërat po kthehen në pozitivitet. Dilni dhe takoni njerëz. Sot është dita e duhur për të harruar, falur dhe për t'i zgjatur dorën mundësive të reja. Binjakët, koha për të zgjedhur mes shefit dhe lirisë. Do të jeni në gjendje të jeni të lirë vetëm pasi të keni kuptuar sensin e përgjegjësisë. Situata financiare do të përmirësohet me kohën. Duhet të ndryshoni rutinën që marrëdhënia të mos bëhet monotone. Gaforia. Bëni kujdes me veprimet sot, mund të lëndoheni. Merreni vetëm me punët e ditës, shkoni në kinema ose bëni ndonjë gjë tjetër argëtuese. Do të keni mundësi të kaloni një kohë të qetë me partnerin. Luani. Sot do të jeni në qendër të vëmendjes. Kjo është aftësia juaj, mirë po njerëzit që ju kanë zili do të jenë xheloz më shumë se kur. Sot shumë pyetje do të mund të marrin përgjigje. Është kohë e duhur për t'i kushtuar vëmendje të veçantë familjes. Virgjëresha. Po merrni shumë vëmendje nga të gjithë. Së shpejti do të mund të dalloni edhe armiqt. Bëni kujdes kur të përballeni me ta sepse do përpiqen t'ju provokojnë. Megjithatë, do të gjeni një person tek i cili mund të besoni. Peshorja. Ka për të qenë një ditë shumë emocionuese. Mundohuni të nisni një bisedë me partnerin. Është momenti që të shkoni në një vend të preferuar në natyrë. Lidhja juaj do të bëhet më e fortë. Akrepi. Mundohuni të kapni mundësi që ju japin shansin që të mendoni sipas mënyrës suaj. Kjo do t'ju jap entuziazëm të lartë. Parashikohen ndryshime në shtëpi dhe ndoshta mund të lëvizni në një vend të ri me më shumë mundësi. Për sa i përket dashurisë, dita do të jetë e çuditshme. Do të dështoni të kuptoni veprimet e partnerit. Mos i nxitoni gjërat. Shigjetari. Kësaj herë në jetën tuaj do të ketë ngjarje të pashpjegueshme. Është koha për të hedhur një hap prapa në marrëdhënie për të parë tablon e plot. Është koha për të marrë vendime të kujdesshme. Briciapi. Duket sikur ka një zhbalancim mes jetës personale dhe asaj profesionale. Mënyra më e mirë për ta zgjidhur është që të planifikoni punën për çdo ditë. Do të njihni edhe shokë të rinj. Një prej tyre do të bëhet shumë i rëndësishëm për vitet e ardhshme. Ujori. Njerëzit janë shumë kurioz të dinë se çfarë ndodh me jetën tuaj personale dhe atë profesionale. Një person i afërt ka treguar disa sekrete për ju dhe njerëzit vetëm flasin për këto. Mundohuni të ignoroni dhe qëndroni të fokusuar. Peshqit. Horizontet e reja do hapen për ju. Një talent të cilin e keni konsideruar gjithnjë si një hobi do kthehet në punë. Është momenti i duhur për të shpenzuar kohë me prindrit. Keni qenë shumë të zënë kohët e fundit, por tashmë është momenti për t'i telefonuar dhe për të organizuar një aktivitet me ta.